Në mbrojtje të lumit, 10 rabanor të fshatit Kuç në Vlorë janë ngritur sërish në protest të shtunën kundër ujësjellësit në rrjedhën e Shushicës. Pjesëmarrës në protest ishin edhe banor që përfaqësonin 37 fshatra që përshkrohen nga lumi. Me pankarta në duar me sloganin Larg duart nga Shushica, ata kundërshtojnë projektin e qeverisë që prej janarit të vitit të kaluar. Nëse do na marr, vit na marr dhe shpirtin. Banorët shprehen se projekti po merr ujin nga burimi i lumit Shushica për të furnizuar banorët e bashkisë së Imarës. E nuk do të lejojmë që ne të na marrin ujin dhe të kalojnë Imarës. Detyrimisht ulja nivelit do bjerë, pastaj është faza më kritike korrigush, ajo është. Thonë se lumi Shushica është i vetmi burim jetese për këto zona. Është uji që vaditin tokat, dhe ku bagëtia pi uji, por edhe një atraksion turistik për bukurinë e zonës. Janë mira kërën bagëtia që to në mërë të lumë, dhe ne jemi kundra këti projekti. Ky uji është jetë për ne, është e ardhmja jonë, është zonë e bukur. Unë mendoj se bashkia i marë nuk do të marë këtë ujë. Ambasada Gjermane të trejgjën për një herë është... Të gjithë pa ujë jesëm, tokat, ku zdoj punojmë ata, sa që janë pa ujë, tokat, gjithë atë. Ata i bëjnë thirje Kryeministrit Rama që të shikoj dëmin që u sjell projekti prej 9.5 milion euro dhe të ndali atë si investim. Si nuk reagon në ore, di Rama ore. Ne nuk kërkojmë në gjithë tjetë, kërkojmë vetë mujtë për vadit tokator. Po pse po ne e bënë këtën? Po na merë dhe gjanë more burë, na merë më të rësishme, më domosdoshme në ore. Protesta pajësore u mbajtë te Kura e Laskos në fshatin Kuçë.